dashur Robert, Martin, familia Angel dhe Dile, David dhe Marie dhe Patriku në vogële përshëndesim dhe gjithë ju dasmor, meç, dashamir, vlezër dhe motra, mirë se keni ardhur në këtë vend të shejt në kishën e Shën Pietrit. Një pjesë këtë me shenjte, po njëkosisht edhe si kish e gjallë, si bashkësi që jemi popull i ri i Krishtit, është detyrë dhe obligim dhe përgjegjësi për çdo të krishter mu lutë njëri për tjetër.